Një ngjarje që nisi nga rrjetet sociale, na bën ne të mendojmë që ndoshta policia, institucionet e sigurisë duhet të thellohen në hulumtim për të parandaluar atë që e quajmë bullizim, tallje apo çdo gjë tjetër? Shiko, kemi një situatë që policia duhet kaloj nga ajo polici tradicionale e zakonshme në luftën kundër krimit dhe kriminalitetit, dhe të futet më tepër me inteligjencën e saj edhe tek lufta kibernetike, tek mbrojtja kibernetike, e pse jo edhe tek përdorimi i rrjeteve sociale, të cilët mund të jenë jo vetëm për rastin që prodhoi një krim, por edhe për rastin që nëpërmjet rrjeteve sociale grupet kriminale apo grupe të cilët janë grupe terroriste komunikojnë midis tyre për të rakorduar apo siç kemi pasur edhe raste kur bonin rekrutimin nërmjet rrjeteve sociale për t'i përdorur ata në luftën e tyre të gjihadit. Kështu që kjo është shumë e rëndësishme që rritja e inteligjencës policore edhe infrastrukturës saj të jetë edhe për të luftuar ku mundet edhe për të parandaluar rastet të kësaj natyre. Edhe pse po themi parandalimi nuk është i thjeshtë, është i vështirë, sepse edhe qasja e njerëzve në rrjete vjen dhe bëhet më e komplikuar, sepse teknologjitë avancojnë. Aq më tepër kur flasim për një rrjet apo për një aplikim siç është TikToku, i cili është një shqetësim në tërësi i vetë vendeve të bllokut perëndimor, sepse duke qenë një prodhim apo një teknologji e përdorur nga kinezët, ka pasur dhe ka arritur dhe shqetësime në vetë ligjvendësit amerikan, të cilët kujtoi momentin kur ata e kanë thritur në kongresin e tyre për të dhënë shpjegime apo për të dhënë detaje të mundshme për këtë aplikacion. Derisa e ndaluan pastaj përdorimin e tyre. Derisa e ndaluan atë që mos përdorej si në kompjuterat apo laptopët që ishin në institucione zyrtare, ashtu dhe telefonet e punuesve të cilët janë administratë. Dhe mbas Amerikës kemi pasur dhe Suedinë dhe vende të tjera, të cilët aplikuan masa të tilla për ta bllokuar, për të mos e lejuar përdorimin e TikTokut pikërisht për këto arsye.